dita të gjithëve. Pjesëmarrja jonë kolektive është shumë e nevojshme në këto kohë të vështira. Kapaciteti i spitaleve është i kufizuar. Njerëzit janë duke vdekur nga kjo sëmundje, prandaj duhet të zbatojnë këto rregulla në Bruksel. Vendosja e maskës është obliguar nga mosha 12 vjeç. Lani duart rregullisht, dezinfektoni ato mbi gjitha kur të tjerët prekin. Mos shtrëngoni duart dhe mos putni me njëri tjetrin, mbani distancën. Ventilimi i ambientit ku ne rrim është shumë i nevojshëm, që do të thotë hapni dritaret të ajrosim vendin sa më mirë të jetë mundur. Qëndroni në shtëpi, keni edhe temperaturë, dhimbje fyti, jeni i lodhur, telefononi mjekun tuaj të familjes. Gjithashtu, nëse keni pasur kontakt me dikë, domethënë kontakt të ngushtë apo antar të familjes që ka rezultuar pozitiv, duhet të rrini patjetër 10 ditë në izolim. Çdo familje mund të ftojë një person në shtëpi dhe nëse jetojnë vetëm, mund të ftojnë 2 persona në shtëpi. Gjithashtu, mund të dalin përjashtë me 4 persona, por duke mbajtur distancën dhe me maskë gjithashtu. Aktualisht janë të mbyllura kafenet, restorantet, sallat festive, muzet, kinemat. Çfarë është e rëndësishme të dini, mund të porosisni ushqim të gatshëm nga ora deri në orën 10 të darkës. Gjithashtu, për bërë pazaret tuaja duhet të shkojë një person i familjes dhe është shtetërrethim nga ora 10 e darkës deri në orën 6 e mëngjesit. Përjashtohen njerëzit që punojnë apo ata që kanë nevoja mjekësore. Si që kam thënë, dyqanet janë të mbyllura dhe personi që shkon të blejë furnizimet e shtëpisë të nevojshme, ushqimore, nuk duhet të marrin më shumë se ç'është e nevojshme, sepse ka ushqime të mjaftueshme. Gjithashtu duhet t'ju them dhe është shumë e rëndësishme që respektoni gjitha rregullat që janë të vëna nga autoritetet, sepse përndryshe do gjobiteni me gjobën 250 euro. Të shmangin vizitat për ngushëllime, edhe pse është shumë e vështirë dhe delikate, gjithashtu me pacient të sëmurë, si për shembull kur të dërgojmë ushqimin. Se bashku kështu mund ta mposhtim virusin duke mbajtur distancën dhe respektuar këto rregulla. Ju falenderit.